Zona turistike e Shëngjinit, fshatrat Ishull Lezhë dhe Ishull Shëngjin, qëndruan errësirë për më shumë se 10 orë. Shkaku bën defektet në rrjetin e energjisë si pasojë e motit të keshtë një natë më parë. Mungesa e energjisë krijoi probleme për familjarët dhe bizneset në zonën e Shëngjinit. Qytetarët thonë se situatat e tilla përsëriten sa herë që ka rreshje shiu e kjo ndodh nga amortizimi i rrjetit. Në ditë rreshjesh nuk ka asnjëgatshmëri e nivelit të kërkuar dhe shpeshherë ne mesim dilema. Ose dhe turistet, se më në mesi 4 orë, marrin vendimet caktua dhe na delegojnë probleme jo të knajshme, se instalimet e heshme nuk janë të nivellit të përëndimor, ose të zhvillime të reja, dhe do të ketë nevoj besojnë për një kontrol më të rep, për ditu ku kemi gjenjen dhe të mos nodhin kjo në të situatë, se rrështë nuk i penalizim do të. Duke patur në frigorifer gjera që nuk duhet bjen temperaturat të tjera, nërshon cilësia e ushqimeve dhe produkteve që do thotë rrezikojm